do të flasim për një njësi tremësimore që ka të bëjë me teknologjinë e transportit, më saktësisht do të thonë tek trafiku. Kur jemi tek teknologjia e transportit, duhet të themi se ekzistojnë lloje të ndryshme të transporteve të cilat përdoren në ditëve të sotme dhe ato mund të klasifikohen në grupe të ndryshme. Një klasifikim të cilin ne po e përdorim është transporti ajror, pastaj kemi transportin detar, ai përmes trenave, hekurrudhor, dhe shumë e shumë lloje të tjera të transporteve, varësisht do të thonë prej punës ose mënyrës se si bëhet transportimi i dhënave. Secila prej tyre ka përparësitë dhe mangësitë e veta. Kështu, po diskutojmë për transportin ajror. Transporti ajror është një nga transportet më të shtreta sepse koha e dërgimit të një dërgese prej një vendi në një vend tjetër është shumë e shpejtë dhe dërgimi kushton shumë më shumë. Për shembull, nëse ne kemi postën DHL, që është një nga postët më të shpejta, 1 kg për ta dërguar prej një vendi në një vend tjetër ekziston prej 10 deri 20-25 euro, ndërsa përmes për shembull treni do të kushtonte 2 euro. Apo përmes transportit rrugor do të kushtonte 1 euro apo 2 euro, ndërsa përmes gjithashtu edhe përmes deti do të kushtonte shumë më pak. Mirë po, secila i ka përparësitë dhe mangësitë e veta. Në rastin konkret, përparësia e transportit ajror është se dërgesat i dërgojnë shumë shpejt, ndërsa çmimi është shumë është i lartë, sasi të madhe nuk mund të dërgojmë për shkak të peshës të madhe. Pastaj tek transporti detar, kostoja shumë është më e ulët dhe sasia apo pesha mund të dërgojmë pesha shumë më të mëdha. Do të thonë, varësisht prej transportit, janë përparësit dhe mangësitë. Një forma e transportit tham që është ajo përmes trenit. Në rastin konkret për shume se si bëhet përmes trenit dërgimi kontejnerave të ndryshëm prej një vendi në një vend tjetër. Përparësia e kësaj është se nuk ka pengesa gjatë rrugës përveç stacioneve të caktuara, sikur do të kishte nëse ne do ta bënim përmes kamionave të ndryshëm. Një formë tjetër e transportit është ajo përmes detit. Kjo ka përpasti shumë të madhe sepse janë anijet me kapacitet jashtëzakonisht të madh ku mund të dërgojnë me mira kontinjera prej një kontinenti në një kontinent tjetër. Ndërsa transporti ajror, siç e cekom edhe më herët, është shumë është i shtrejt, mirë po koha për të cilën dërgohet një është shumë është më e shkurtër. Gjithashtu e kena dhe transportin hekurrudhor përmes për shembull autobusave ku mund të bartën udhëtar dërgesa, por jo me kapacitete shumë më të mëdha. Zakonisht janë të destinuara për pasagerë të ndryshëm. Përveç transportit, ne do të diskutojmë edhe për shërbimet kryesore të trafikut. Kur flasim për shërbimet kryesore të trafikut, do të themi se ato ndahen në shenjat e rrezikut, shenjat e urdhrave të prerë, të lajmërimit plotësuesin dhe ndriçuesit të trafikut. Shenjat e rrezikut kanë formë të trekëndshit në barabriz dhe janë të rrethuara me ngjyrë të kuqe dhe në mes tregojnë domethënën për çka po bëhet fjalë. Në rastin konkret e kemi një kthesë në të gjatë, që është e rrezikshme, andaj duhet më pasur kujdes. Pastaj, për shembull, kjo është ngushtim rrugë në të dy anët. Ktu kemi ngushtim rrugë nga ana e majtë. Pastaj këtu kemi një grup me gunga, por në momentin që është një shenjë të rrezikut në formë të trekëndshit barabriz, dihet që është një shenjë e rrezikut. Kjo tregon që kemi tunel. Pastaj ky është kryqëzim me rrjedhje të rrumbullakëve të trafikut, pra duhet të pasur kujdes. Këtu janë shajat kalimit të rrugës, aty ku afrimit të kalimit të rrugës për te hekurudhës me mbrojtës ose gjysëmbrojtëse, afrimit të kalimit të rrugës për te hekurudhës pa mbrojtës ose gjysëmbrojtëse, pra janë dy elemente që tregojnë se kemi kalim të trenit, po ka me mbrojtje dhe pa mbrojtje. Kemi raste kur ka aksident me fatalitet, andaj duhet me pasur kujdes. Në grupin tjetër janë shenjat e lajmërimit të cilat kanë në formë të katrorit, të këndit të drejtë ose edhe të rrethit dhe tregojnë informata lajmëruese. Për shembull, kemi një rrugë me qarkullim një kahash,
rrugme për përsëri kalimi, vend kalimi për komësor, pastaj këtu tregon që është kryqëzimi, auto udha apo ndryshe njihet si autostrada, moto udh, mbarimi i moto udhës, emri i vendbanimit, përfundimi i vendbanimit, pastaj mbarimi të gjitha ndalesave, mbarimi i ndalesave të tej kalimit dhe shumë informata të tjera si që stacioni ndihmës së parë, pikë karburanti, informata e të tjera. Pastaj kena edhe shenjat e obligimit të cilat do të obligojnë në formë të rrethore, për shembull shpejtësia më e vogël e lejuar, shtek për bicikleta, shtek për këmbësor, kohë e obliguar, do të thonë vetëm drejt, kohë e obliguar në rastin konkret majtas e kështu me radhë. Pastaj kena edhe shenjat e ndalimit që tregon se në momentin që shohim shenjën sot patjetër duhet të ndalem, dalim qarkullimin në një K dhe ndalim komunikacionin për bicikleta, ndalim komunikacionin për kompresor e kështu me radhë. Përveç kësaj, zakonisht ekzistojnë edhe tabela plotësuese të cilat vendosen në përfundi tabelave të cilat i përmendëm më herët. Për shembull, kjo tregon se shpejtësia maksimale e lejuar prej tash 2 km është domethënë 60 km/h. Këtu e kemi ndalim dhe parkimi vlen në rrugën, domethënë pas shenjës dhe simbole të ndryshme të cilat ndodhen. Pastaj kena edhe shenja ndryquese apo ndryshe të cilat një i themi edhe si semafora. Në rastin konkret tregon që ne mund ta kemi kalimin e lirë. Drita e verdhë tregon që duhet të ndalem, të kemi kujdes ose të bëhemi gati. Këtu e kemi rastin kur bëhet kjo është rasti, dhe më thonë, kur ne do të fillojmë të ndalim automjetin për arsye se do të vjen drita e kuqe, pastaj kena dritën e kuqe, pastaj e kemi rastin kur fillon pas pak do të ndezën drita e gjelbër ku ne mund të kemi kalimin e lirë, e kështu me radhë. Pastaj kena shenja ndryquese për rregullimin e trafikut të këmbësorëve ku ngjyra e kuqe tregon se nuk mund të kalojmë ngjyra e gjelbër që mund të kalojmë. Pastaj kena shenja ndryquese për trafikut të bicikletave, në rast se ato vende ku kanë tramvaj e kena për tramvaj dhe shumë e shumë shenja tjera të cilat neve që hazum tek autoshkolla vizkës.com. Pra janë shenjat e trafikut të cilat duhet i kemi kujdes dhe të pa tjetër që t'i zbatojmë, njërë që t'i kanosemi rezikot. Njërë që t'a alargojmë, më thonë, ka rezikon nga i cilin e vetë veç në kanoset. Kurimi të kë rezikët në trafik, duhet të themi që duhet të kemi shumë kujdes, sepse e existun rezikë me fatalitet dhe kjo si pasoj e mos respektimit të kushteve atmosferike, shpejtësisë në trafik dhe shumë elementeve të tjera, dhe se rezultat mund të vinë deri tek vdekja, siç peshin në foton e vjem rrotullimin e një automjeti, pastaj kemi një kolonë me automjete të cilat janë aksidentuar. Zakonisht në raste të tilla vjen policia dhe shumë ndihma e shpejtë dhe të tjerë të cilët ndihmojnë ata të cilat janë aksidentuar. Për këtë arsye, gjithmonë duhet të kemi kujdes që ta respektojmë kufizimin e shpejtësisë dhe shenjat e trafikut. Në rastin konkret është paraqitur një shenjë komunikacionit në të cilën tregon se po afrohemi rrethit i cili është me kujdes dhe duhet ta zvoglojmë shpejtësinë sipas tabelave të paraqitura. Një sen tjetër që duhet të dimë tek teknologjia e transportit është edhe tabela apo paneli kontrollues në automjetin në të cilën ne shfrytëzojmë varësisht domethënë prej teknologjisë prej mjetit transportues. Në rastin konkret e kemi një automjet ku tregon domethënë kjo është ta paneli kontrollues të cilën ka dhe shenja të ndryshme sinjalizuese të cilat tregojnë që dyert janë të hapura, kemi ujë në automjet, nuk kemi ujë, jemi me karburant apo pa karburant e kështu me radhë. Kjo është domethënë përgjithësi sa i përket teknologjisë së transportit, dhe deri në javën e ardhshme ju përshëndes dhe dëgjohemi.